Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha në një konferencë për shtyp të mbajtur e ka cilësuar procesin zgjedhor të fundit si një farsë që ka shkatruar çdo standard demokratik dhe që sipas tij e ka damkosur Ramën si rëmëdurën e Europës. Berisha tha se kjo farsë zgjedhore ka marrë vëmendjen ndërkombëtare, por që sipas tij mediat shqiptare e kanë censuruar me fanatizëm. Kjo farsë damkosi përfundimisht Edi Ramën si Maduron e Europës. Ajo çka mediat shqiptare të mëdha censurojnë me fanatizëm është pikërisht fakti se editoriali i rrjetit më të madh televiziv të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Fox News, po ripublikohet në një zhvillim shumë të veçantë nga media tjera më të mëdha të këtij vendi dhe më influente, siç është e pavarura Real Clear Politics. Pra, lajmet në këto dy mediat më të mëdha dhe më influente të Shteteve të Bashkuara, pas aksionit historik të presidentit Donald Trump, me të cilin këputi nyen gordiane dhe shkatroi impiantet bërthamore të Iranit, të ajetullave, mund të them se lajmi i dytë më i qarkulluar është Ramaduro. Ramaduro. Ribotimi, ripublikimi nga Real Clear Politics, medje e pavarur shumë e fuqishme, është qëndrimi më i merituar ndaj Edi Ramës. Farsa nuk ka përdihet. Nga Selia Blu ka vazhduar akuzat të forta ndaj procesit zgjedhor të 11 majit, të cilin e ka cilësuar si një farsë të mirë organizuar nga Partia Socialiste. Në deklaratën e tij, Berisha ka drejtuar gishtin ndaj disa prej deputetëve të rinj të majorancës, duke i cilësuar si deputetët e karteleve.